Ndërkohë, sot shënon 111 vjetori i krijimit të forcave të armatosura të Shqipërisë. Me këtë rast, presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj ka përcjell një mesazh urimi ku thot se forcat e armatosura janë krenari kombëtare që kanë arritur me sukses të mbajnë lart flamurin dhe emrin e Shqipërisë. Presidenti vlersoi angazhimin e tyre në një sër misionesh dhe operacionesh për paqen dhe sigurinë në vend, rajon dhe në botë, si dhe për përmbushjen e detyrave me dinjitet, përkushtim dhe profesionalizëm. Kreu i shtetit në cilësinë e komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura është shprehur gjithashtu se angazhimi i ushtarakëve ndaj atdheut, nderit dhe detyrës mbetet i shenjtë dhe mbështetja e shoqërisë së forcat të armatosura do të jetë e pakursyer. Në këtë ditëlindje të 111 të tyre në porulemi, tha presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj, nderojmë dhe jemi mirënjohës për shërbimin, kontributin dhe sakrificën e të gjithë efektive që kanë shërbyer dhe vazhdojnë të shërbejnë në forcat e armatosura, shkruan ndër të tjera presidenti Begaj në këtë përvjetor të themelimit të forcave të armatosura të Shqipërisë.